Zotri Hykolli, së fund mjeni zgjedh kryetari BSPK-s. Në çfarë gjendje keni gjetur sektorin privat në Kosovë? Po, fillimisht përshëndetje dhe faleminderit për këtë intervistë që e bëni me mua. Po, sektorin, unë kam qenë edhe pjesë e BSPK-s edhe më herët, dhe tash në cilësinë e kryetarit, sektori i privat është në gjendje të thamë të keqe, për arsye se nuk respektohen rregullat e punës. Kemi punë pa deklarume, kemi ligjet nuk respektohet, punëmarrësi nuk respektojnë ligjin, nuk kemi inspektor të mjaftueshëm, kështu që situata në sektorin privat, dhe më thonë, është e keqe. Fatkeqësisht, para dy ditëve kemi pasur edhe vdekje, dhe më thonë, përshkak se nuk ka pasur mbrojtje në punë, dhe kjo është gjendje e sektorit privat në këtë moment. Cilat janë kërkesat e juaja drejtuar qeverisë të Kosovës? Po, kërkesat themelore, ose të them kështu për dinjitet të punëtorve, janë disa që mu më mërmenja që duhet sa më shpejt qeveria, dhe më thotë, të bëj dialog me neve dhe t'i plëtsoj. Kontrata kolektive, që është shumë e nevojshme, sepse e rrit dinjitetin e punëtorve, i bën më të lumtur me shkum punë, edhe me kry punën më me regull. Mandej, paga minimale. Kjo paga minimale është bo edhe si mediale, gjithë do ditë po flasim për pagën minimale, e cila është shumë diskriminuse. Do të sa më shpetë që është e mundshme Këshilli Ekonomiko-Social të takohet edhe të merret vendimi i kryeministrit që ai po e thotë se paga minimale do të bëhet 250 euro. Ne e dim që paga minimale 250 euro është shumë e vogël, nuk është e mjaftueshme, mirë po, do më thotë, veç letë leviz diçka, për arsye se paga minimale nuk është negocu më që nga viti 2011. Një lajmë së fund me zbashku pas ka paralajmruar edhe grev për shkak tharesës, si shlojnë ata, qeverisë të Kosovës për ligjin e pagave. A keni pas diskutime me ta dhe a mendoni me ju bashku protestat të ne? Pa tjetër, ligji mbi organizimin sindikal, në do më thonë, paralajmëron edhe greva, edhe protesta. Ne si BSPK i kemi të gjitha konfederatat, gjitha shumicën e konfederatat i kemi mrenda për mrenda, edhe normalisht se ne, do më thonë, për gjdo hap që marrin konfederatat, jemi pran tyre. Edhe thash edhe njerë që ligji mbi organizimin sindikal e lejon edhe greven. Mirë po, është mirë që mos të shkohet deri te greva, po qeveria t'i shfrytëzon gjitha mjetet që i ka edhe mundësit që të bën dialog me sindikatat edhe të arrihen qëllimi i caktuar. Me ligjin e pagave bëhet sistemimi i gjithë punëtorve në Kosovë edhe, dhe më thonë, se cili nga punëtorët e merë pagën e merituar për punën që e bënë, edhe kjo është shumë e rëndësishme. A keni pasur takime me sindikata tjera tani kur e keni marrë dhe pozitën e re? Po, nga dita e parë që unë kam marrë pozitën e krye sindikalistit, për çdo ditë kam pas takime me sindikatat, federatat sindikale që kemi mbranda për mbranda. Ata më mbështesin mu për punë sindikale, mirë po dhe unë do të shëndroj gjithmonë mrapa atyre për kërkesat që ata i kanë të drejta, që janë gjithmonë duke shku në mbrojtje të integritetit të punëtorve. A është diskutuar edhe për grevë ose protesta? Po, se cila nga sindikë, kemi edhe 2-3 kërkesat federatave tjera që
janë diskutime për të marrë vendime sindikale për kërkesat e tyre, po ne, dhe më thonë, jemi përkra tyre për çdo vendim që ata morin, ne do të qëndrojmë rrapa tyre. Çfarë kërkesa janë ato? Cilat janë? Po për shembull e kem sigurin punë, e kem për shembull sindikatën e Sërëkekut, kemi për shembull kërkesat për policinë e Kosovës, ata nuk kanë asigurim asnjë diçka tjetër. Në fakt neve na u duk mirë kur tani ata qëndronin përballë problemeve njarinje atje, po fol Zotit që përfundoj mirë, po të kishte një aksident ose një diçka, kush do të kujdesë për ta. Kështu që kërkesa kemi të mjaftueshme. Mirë po, me nënshkrimin e marrëveshjes kolektive, me ngritjen e pagës minimale, me kujdesin ndaj shëndetit në punë, domethënë ne do të mundemi që sado pak ta zbusim, dhe më thonë, qështjene punëtorve të Kosovës. Zotri Hykolli, nëse mundin e me nadhane detaje tjera shtesë për para lajmërimin e grevës dhe protesta, kur pritet me ndollë sa me zgjatë? Po, në thashtë edhe njerë, këto janë qështje që i regulojnë federatat sindikale. A jeni marvesh ju gjatë takime për që i keni pasë të fundëmi me ta? Po, na, normalisht që ne jemi në kontakt në nënstop me federatat e ndryshme sindikale edhe jemi ka bisedojmë se si të veprojmë. A keni pasur takime ende me kryeministrin Kurti? Thash edhe një herë me kryeministrin Kurti atë ditë jemi taku vetëm po përveç asaj, ndoshta për shkak të agjendës, po unë shpresoj që do të takohemi shumë shpejt se punët nuk na presin. Cila është ajo kërkesa e parë që keni me ja parashtru kryeministrit? Kërkesa e parë është marrëveshja kolektive, paga minimale edhe njëra ndër kërkesat që është shumë e kërkuar është edhe një ligj i famshëm i viteve të 90-ta, i cili i diskriminon kryesisht shqiptarët. Për arsye se ata duhet të kenë 15 vjet përvojë pune, po nëse i kanë ndoshta edhe 14 vjet e 27 ditë, po e zëm nëse është shkurti për një ditë, ai nuk mund ta merr pensionin që e gëzon, po duhet ta merr një pension të pleqërisë. Po kemi edhe mandej kemi edhe ligjin që është shumë i rëndësishëm për ligji i për sigurim shëndetësor. E kemi edhe shumë gjëra tjera që duhet të bisedojmë me qeverinë e Kosovës. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve.